Do e përmirësojmë sistemin shëndetësor në Mirëditë. Premtimi është bërë gjatë një aktiviteti ku është festuar 55 vjetori shërbimit shëndetësor në këtë rreth, duke vlerësuar punën humane të bluzave të bardha zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Repaj. Ka deklaruar se qeveria shqiptare do të punojë shumë për të përmirësuar sistemin shëndetësor, kryesisht në këtë zonë. Doja të jepja një mesazh shumë thjesht, emocional, të papërgatitur. Jam shumë i nderuar që pata mundësinë të mësoj sot, të informohen dhe të kemë një uri për të gjithë. Jam shumë i nderuar që pata mundësinë të flasë për baljush në të përvjetor të shënuar dhe ju premtoj që dera ime dhe tjetë e hapur për sa kohë unë të jemë në të dëndë, apo dhe në dhe tjera të të loshtë. Fillimisht të pranishmit kanë vizituar një ekspozit me foto të vjetra e cila ishte hapur në spitalin e qytetit të Rrëshenit, ku u sollën në vëmendje puna e bërë nga mjekët ndër vite. Më pas aktiviteti ka vijuar në Pallatin e Kulturës, ku gjatë fjalës së tij drejtori i spitalit ka bërë një rezume të zhvillimeve në sistemin shëndetësor që në fillimet e tij deri në ditët e sotme. Për misionin dhe kontributin e dhënë në shërbim pacientëve dhe shpëtimin e jetëve njerëzore. Mirëdita kishte nisur kujdesin shëndetësor prej kohë përmes qirurgëve popullore. Por në vitin 1938, me infirmierin Bardot Bushi, filloi një etapë e re mjekësisë. Në aktivitetin e organizuar janë kujtuar nëpërmjet një dokumentari edhe mjekët që nuk jetojnë më, ndërsa ceremonia më pas ka vijuar në ritmet e valëve mirëditore.